Italianët i marrin shumë seriozisht pushimet verore në muaj ngusht dhe tradicionalisht, politikanët evitojnë të shqetësojnë në këtë periud me frikën e humbjes së votave, por Matteo Salvini duket se nuk ka shumë kohë të mendoj për traditën, e asnjë vend nuk është tabu për fushatën e tij të pandalshme, kur lideri i partisë së djathtë Lega Nord njoftoi të njëjtën se do të hiqte dorë nga koalicioni një vjeçar me lëvizjen e pesë syjeve, e bëri këtë nga qyteti bregdetar i Peskarës. Salvini ka kthyer plazhet në skenën e tij politike, në ambientin perfekt për stilin e tij prej njeriu të thjeshtë, dhe sa më të populluara të jenë, aq më mirë për të. E vlerësoj me të vërtetë aftësinë e një politikani që është në gjendje të qëndrojë mes njerëzve, që është i gatshëm të dëgjojë kërkesat tona si qytetar të jugut. Ndërhyrja e Salvini duket se nuk i ka shqetësuar pushuesit, të cilët përkundrazi e kanë kthyer në atraksion shkrepjen e fotove me politikanin e djathtë. Vetë kreu i Lega Nord i kaloi pushimet në Milano Maritima, një resort popullor në Adriatik, ku u kritikuar për sjelljet e pahishme në plazh. Partia në pushtet e Lega Nord dorëzoi një mocion mosbesimi kundër kryeministrit të premten, një lëvizje me të cilën Salvini shpreson se do t'i hap rrugën zgjedhjeve të parakoshme. Deklaratën e radhës lidhur me krizën politike, politikani e bëri nga plazhi i Taorminës. E vetmja zgjidhje konkrete, e sinqertë, transparente, efektive dhe demokratike është t'i çojmë italianët në votime. Unë nuk e kuptoj këtë frikë për zgjedhjet. Jemi në demokraci dhe kjo duhet të jetë gjëja më e mirë. Nuk është e qartë se kur do të debatohet për mocionin, por Salvini kërkon që ligjvënësit të thiren sa më shpejt në Rom për të votuar.